18 qershor. Si ti përgjërohesh Perëndis për jo besimtarët. Vëllezër, dëshira e zemrës sime dhe lutja që i drejtoj Perëndis për Izraelin është për shpëtim të tij. Romakëve 10:1. Pali lutet që Perëndia ta konvertoj Izraelin. Ai lutet për shpëtimin e tij. Pali nuk lutet për ndikime të pa efektshme, por për ndikime të efektshme. Kështu duhet të lutemi edhe ne. Ne duhet i marrim premtimet e beslidhjes së re të Perëndis dhe t'i përgjërohemi atij që t'i bëjë ato realitet në fëmijët tanë, në fëmijët tanë dhe në të gjitha fushat e misionit të botës. Perëndi, hiq prej tyre zemrën prej guri dhe jepu një zemër të re prej mishi. Ezekieli 11:19. Rreth priti zemrat e tyre që ata të duan ty. Ligji për të rirë 30:6. Atë, vendos brenda tyre frymën tënd dhe bëj që të ecin në statutet e tua. Ezekieli 36:27. Jepu pendim dhe njohje të së vërtetës, që t'i shpëtojnë laku të djallit. E 2 Timoteu 2:25-26. Hapi zemrat e tyre që ata ta besojnë ungjillin. Veprat 16:14. Kur ne besojmë në sovranitetin e Perëndis, në të drejtën dhe fuqinë e Perëndis për të zgjedhur, dhe pastaj për t'i sjellë në besim dhe shpëtim mëkatarët e ngurtësuar, atëherë do të jemi në gjendje të lutemi pa mos përputhje dhe me sigurinë e premtimeve të mëdha biblike për konvertimin e të humburve. Prandaj Perëndia gjen kënaqësi në këtë lloj lutjeje, sepse ajo i atribuon atij të drejtën dhe nderin për të qenë Perëndia i lirë dhe sovran që ai është në zgjedhje dhe në shpëtim.